bank këto? Kur gjanë, po këqyri. Qka po këqyri? Pse s'po vjen shkollë? Nësë me marrë në shkollë si kur jetë, do të me punu, minimum familjes. Anja, po vjen hajde këqyri klasën tem. A bana? Po, hajde, unë e foli me mësusin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kush është i vogël sot, zonze? Mësues, kjo është Emeri, e cila në vjen shkollë. A ka mundësi vetë sot bën ai me neve? Sigurisht, ulni. Po nuk nata për neve. Kaj po do me bën sot? Apo vjen tash ditën te shtëpia jeme? Po patjetër, ti tash je shoqja jam. Mam, bab, kjo është shoqja ime re. Unë më kam klasë te kjo. Kam këtu, jam kënaq edhe mësuesim ka pranu. Po, edhe kjo duhet me arë shkollë. Unë po do me pas shoqe, me mësu bash. A moja duhet me punu. Po kjo njerë duhet me mësu, e tani me punu. Mësues, shoq, na duhet me bëni diçka. Duhet me pranu shoqen tan në klasë. Ajo duhet me mësu sikur na. Po ajo është e vogostër. Ajo nuk din kur gjon. Ajo është së sigur një. Po për shëta i do të marrë shkollë, e me mësu krejt të gjona, edhe për këtë arsë të gjëra jo ati. Ne jemi njerëz, e s'do të flasim kështë, duhet të ndihmoj pasaj. Mire ko, ne duhet vërtet të ndihmoj më të. Po vajzë ko të drejt, ne duhet të jobim në mësi që të shkollohet. Qka ki? Së po qonë? Prinde me dojnë me martu muet. Qka? Jo, ti e shumë e rejtë, nuk ba në martu. Na do të bërë një qka. Aja duhet me orë në shkullë. Aja është në zënë si a me e mirë. Aja i ka krejtë pensë. Ligjin të alën martesat e hershme. Ju lutem, shkolla është dritë, aty marrin diktoritë. Government do the South. They act like they care, but we, visionaries, want to paint a great future.